Fërmeru në jam pi familjis. Babe, babgjësh i na mirë me bujtësi. Jeni rritë me këtë punë? Pa, i na rritë. Me këta mbjetujmë. Pa, këta së mund punoj. Pa djallë së më punan, a? Ja, po këtë. Shtë i rë pra të maraklije nuk ka. Na e punojmë që thëmë, këtë punë e punojnë a pak si me vullnet. Një erën e avë shtejti, të bujtë ndikon. E leje më më nëjnojnë ishë në copa që janë aty atë dami ma. Po e valojë dirë në 350 copa. Dite? Po. Për një mrena një jave. Mrena një jave. I ki bo? I kum, dhe ma i kum shiit, se na i kina mishteri. 30.000 euro. Po. Unë i di dhe më honë cilë janë, cilë kënë që cilës dhejlë, ne, mujnë më honëve. E di se fjoleve, na e përnujmë përdishme e kina këtë punë. Dhe më honë djelën e dalën kinxin e vetë në bazë blegrimës edhe erës, dhe më honë. Me ujë që kina pas probleme, dhe më honë vjetë për vjetë, se që thujmë malë pa ukë, s'ka. Ka 200 euro bëjnë 40.000 euro, po këshëre malë ka, mu i me thonë malë janë dikun afer 80.000 euro. Po pjellive janë dikun si e letë qmi me 200 euro copa. 200 euro, dhe më honë, si letë, si letë, një qmi e paskan? Për shëndajtë e mistemi dhe u qikusër shqiptar që krejt gona linë. I kar janë. Sëtë janë mshati Nikaj, të Kasha Nikut, jemi ardhë të një fermer të Hidajet Guri, një fermer i cili ka ven edhe dele. Po sot këmë në kalëzoj se ka pohojnë një kësaj pune, e që shumë thamu ma herët, go gjak i rëpër parë për kësaj pune, për ma shumë detoja, hajde një minime. O, Hidajet Moshkli! O, hajde lindë, mirë se vjenë. Ha, mirë se gjeta, Allah. Të në gjatë jetë është që shumë, mirë e bishë. Mirë. Për shëndet? Mirë kalu. Familja? Kejt njerë. Ma shumë Allah, venin e mirë paske. Veni mirë, po. Traktorin të mirë, po. Traktorin në Rakovic, i kina qëra mjetë, mirë me me bujësi, hakos me natë tonë, atë sa mujmë. Fermer? Fermer. Për një të kërsi që të? Po që ta është e hina i vizitojnë? Hajde, vaxhe e mikëshirim. Hajde, mirë se vjeni. O, mirë si gjetëm. O, s'ka ma mirë pasha zotën e malë si jetën fshatë? Po jetën fshatë, dhe më honë te vullnetë se e ki me natyrë, me gjithë e ki i këto, edhe e bajnë me knasësi këtë punë. Fermer, që so ku je fermer? I të dhejtë? Fermer, unë jam pi familjis. Babe, babgjësh i na mirë me bujtësi. Tashti, unë e, për momentin, tashti unë e mirëna me bujtësi edhe me vlavin. Më thonë ti dhe vlavin e? Po, dhe më thonë trashimtar, ata baba dhe babluki tashti. Janë të njerë. Jeni rritë me këtë punë? Pa, pa, i na rritë. Me këta mbjetujmë piksaj. Mbjetujmë piksaj, na. Pa. Biznes jetës ka një keni veqëta? Veqëta. Burim të jetës të egzistencës veqëta. Me dhenë dhij edhe dele? Pa, dy kopej e kina. Dy kopej. A hina pak e këshyrim? Hina. Dhe thonë, qëtu i morën edhe këto që i ki... Pa, ne, dhe t'jam për vjellë, me beshta? Ja për vjellë i bashkë? Ja, ja, ne, më së pa. Edhe djallin e paske për t'mi moj ka fërt. Pa këta së mund punoj. Pa djallë së punan, a? Ja, po këtë. Këta së ku më hek një njën kra. Nalë, shtë. Hajde, bismillah, hajde lënë, së tashti. He, mashallah i gotë, he, mashallah. Hajde. Ua, pas, qikush nërë, dhe, va. Bërë, zë dhe shpejton e një. A dhe morë pika mire se zjenë. Pisa? Në që kërë kam atë asë. Së është e mërë për. Ku je njështë jetë menë atje? Po dhe me dalë jashtë, dhe morë e rëshë. Uaj, mashë Allah, i kuftë, sa i kishtë? Qëto janë afer 30 copa. A për 30 copa, këto kanë fillu, tashti këta janë shtu mirë, janë në kinxat vogël. E këto kanë nërë, do më honësha e kena gjep atë pjesën tjetër, e kena përkësisht. Po kushte nuk ka për menenja këta të atë tjetër. Vjeshka tja? Po. Se sënë kushtet, a këta kanë qenë menajt në byllën? Po këta janë me kinxat vogël, dojnë hizmet, më thërë, dojnë ushim, që thujnë ekstra ushim, do më tajgjie, sone. E këto, e për qëtë ta një këna prunë këto. Të kam, sa është e fështi më mirë më tu? E fështirë pra të maraklije nuk ka. Na e punojmë që thëjmë, këtë punë e punojnë a pak si me vullnet. E dhe... Ka doli maqinin, Allah. Ka marak më kunë ma nga të në dyqysh.
Tash të këtë punë e punë nga me vullnet, e bëjmë me tonë familjen, mirë me këtë punë. Kjo është kofta se e pote një fabrikë dvogël, se i kena domohon që shë tregua ma arët, i kena dy kopej, dhëjve, dhënve. Kje fjolleven të hapë mishin, të hapë qumshtin, të hapë gjitha. Tanat mirat e Zotit. Tanat mirat e Zotit. Hajrë kena po pëtë në pise mirë me, hajrë kena po. Po qësashti e kena pak edhe një ankes edhe pi Ministrijës Bujqësijës, pak ka shku puna si vjetë ma... Jo si vjetë, po. Po thuj na mujna me thonë pisa anë kjo më pushtet, që kje qeverije tashme. Kjo po thirë në isana? Po shere kena po, si vjetë mi kanë hekon, mi kanë hekë 100 copa. Dela? Po, 100 copa dela, arsyje nuk kam pas, pëse më mje ketë, do më honë në regull, janë kom me numra me ketë. Kur kanë dollë komisioni, më tregun që dyrek për ministrijet i kanë hekë. E që ta është ti, fjole për bjenë, neve na synë ka qëtë i kena. Një erën e lafë shteti, të bëjsh në dikon. E le e më më nëjnë 100 copa që janë aty atë dami ma. A to në 100 copa, që ka bune? A? I shita po? Ja, ja, nuk i kumë shqit. Nuk ka arsye, në cashti në kam dëmohon qëtë dy dhët, e kam jetë mu drejtu drek ministri, edhe me këshyrë punën, pse mi kanë hekë dëmohon se... 100 copa? Po, 100 copa. Kuj qova ato kujle, 100 copa? Po, jo, 100 copa janë këto, po i kanë hekë ata, i kanë hekë... A, i kanë hekë atje për subvencioneve? Po, për subvencioneve. Qëta shti na do të mu drejtu në ministri me këshyrë, arsyja shka u mund të të që i kanë hekë 100 copa. 100 copa. Tregëm, sa kanë hargjime me në ditë, si do? Po qëta nuk kanë fort hargjime se këtë janë 30 copa. Kanë hargjime, po jo fort, apo këtë vina atë tjera, që qëta shte e kanë domohon sezon, e kanë vakti mu me dalë me kinxat vogël, por domohon 300 copa lanë, minimumin dikon 200 euro kanë me ditjen, ta gjijë sonë, po. 200 euro? Po, 200 euro kanë ditën, sonë ta gjijë këta më ledhen, apo dhe. E të regom, sa po kushtë një kurban, ose një dele? Pa një kurban të ashti kushton dikon sellet 200 euro. 200 euro? Pa. U shqit një dhe për bajram? Pa pa i shesmi për bajram e i shesmi edhe mas bajramit kushton për prajsin për akik, për thmi, për këse. E mirë, shqit... Sa kishit në hana mas shumë një për bajram? Po i valoj dirë në 350 copa. Dite? Pa. A më nësë aje maharet nuk okon aje qmem. A përte dhe mëhonë, 200 euro nuk okonë maharet, ku okonë 120, 130. Ta që në kusur të oba mirë, si ta bivin, se se di matematiken. Po mirë okonë, se ashti nuk banë me thonë që mu kajtë. 30 mishën e pasa kopa? Po, 30, po, nëse kanë dhe shpenzime këta. 30 mishën e thonë i kibu prej dhe të bërë? Për një, mrena një jave. Mrena një jave. I kibu? I kumë, dhe mëhonë i kumë shqit, se na i kina mishterit. 30 mishën euro? Po, na i kina mishterit. A punë që ta është pasunia me mëllë është, me pasë besime, me përnu këtë punë me vëllënet. Ta është gjinje e kam fitu besimin. Mëj me thonë, 90% nga ishesmi kurbanat, ishesmi në bosë telefonit, shathirë, mishterit për kurbanat, një, përshemë, ka njëri që i merë 2, i merë 3. E nga ishesmi që shtonë, do më honë në bosë telefonit, shumicën e rastëve se kam fitu besim, i mërëni, vlavje e shpërndonë minshën e kurbanat, unë e rri aty këtë thajërën gjatë procesit, këtë prajën për ditë kurbanë. A i thajërën i vetë, apo këtë në i kasabë? Po i morë me, do më honë për në ditën e bajramin, në ditën ditë edhe dirë në 3 ditë prajës mi kurbanë. 3 ditë më rrënë. I meni, do më thonë, kasabat e... Morë me kasabë, i kena tregull të të. Kasabë pagunë një kasabë? E paguim 200 euro me ditjen. 200 euro me ditjen? Po. Halal i kufë. Halal e ku. Dhe më thonë që tu i ki vizë delet? Po, vizë delet që aty janë edhe kinxat e vogël, që kemi këshimi. Kic, kic. Që se o po të bukë, të zotë të ajre bukë. Që alen, ku janë këto? O, mashallah. A po me hi, ma nasë po me hi o vlo. Po, banë, pëse zbanë. A po na e qenë që i dirë. A, Marokë jam e ndonë si dva gjelë. Dhe bës qështë. Ma i mire, shkiko ka valoj. Këka... He në lënë, qëta? Hej, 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 hej. Jo, s'jam, s'jam me përkatu në në falon. Ode më dhe të janë dhe të me anë kalëzën për ta. Më më dregon, kaso muja, kaso vjetë i ka nëzo. Me vjetë nuk janë, me muj, muj më kondë, janë dhe më honë mrena një muje të knej, dhe më honë, apë ti? Domthon për minimumi nuk janë, këta janë mrena minimumi. Për shembull, a e din ti, për shembull, çita kreçita, cilën cilë është nona e babait vet? Unë e di domthon cilë janë
cilë kengjë, cilës del, ne, mujnë më konëve. E di se fjoleve na e përnujmë përdeshme e kena këtë punë, edhe fjoleve një për cilë, mi e në tupi qomë, shta, dojnë atë, e kanë atë pak, që tujnë atë filozofinë e vetë, e kanë atë histerien e vetë, po, po këto janë që tujnë vetë zotë që ka ditë mi kriju. Po me zhjithë patikat, pasha ojnë. Ej, u ketë. E këto janë olenë, me një farë fjole të ashti, këta. Kjo ku vjen puna, ashti që thujnë e bekume. Kjo thujnë me lashe. Me lashe. Me lashe. Dë më honë, dilni e dalën kinxin e vend në bazë blegrimës edhe erës, dë më honë. Dë më honë me erë e diktën edhe në bazë blegrimës. Më konë edhe nimi copa e dalën kinxin e vetë cilë janë. Ua, wow, sa interesant. Po, po thujnë, kinxi buti thijët dy nona. A, i thijët dy nona kinxi buti? Po, i buti. E i egri nuk, bakja nuk mërët me thijët as dhe vetën. E kanë atë histerien e vetë, apo të do më honë si kafsh janë. Shë. Je. A, po nëllë është a do të me të nëllë. Vëllashko ty halal të kofë për qitë pjesë të, dhe për shë që ku ke farmer halal, se përdeshë gjithë detaj se përket deleve. Po që ta është i mënohë me të këqina të punu me, me këtë punë, atë gjinja kanë thonë, Lesh kanë thonë, ma mirë mësë pi gabim mëftë huja, sa me mësu pitua. E na fjoleve nuk kina ko me, me bon gabim me se ke kushtën. Dhe ma o një kenqë, mu damtu, të kja atë dyshinera. Si i gjujtë e dyshinera, si një kenqë, një. Po, e kështu që i kushtim rëndësi, në të mundësi në tonë. Po. Duhon ja paske po hajrin shumë? Ja, ku po hajrin, ta shtion e fjoleve në asë që e menoj, më më thonë dikush me dalë, jashtu në asë që e menoj atë punë se Asë nuk e kam në gjak me dalë jashtë, po e du vend lindjen, e du vendin teme, e du... Punë tonë. Djelën e sharët që janë vendas, dhijën, e du vendin teme. Halal të kuftë, a shkujnë atë vend nëllë? Shkujnë atje e këshim në atë pjesën tjetër. Ideja, po ndërgonë losu i kena dhepë, ha? Po, këtu a pjesa me mëllë lënve që rinjë gjatë sezonës dhe verës. Më honë këtu rinjë gjatë sezonës. Tani, Me thonë tashti në kanë mejtë edhe me thonë një dy javë, tri edhe për me shku edhe këto atë jetë në shtalla më më shildë. E pëse duhen me nejtë jashtë të regom? Pa jashtë rinë këto se këto nuk nërthin fërta, për di, okay. kanë e kanë pas të qijën edhe kjo nuk e ka problem për që janë fëta, vesh më kona i shi i manë, i merona i borë, i grinë, i sen, po se kështu jo. Na shtu dhe më thonë po kemë si në kodër, po shjede, ane, të regom me ojë që keni punë. Apo vini, me ojë që kena Kina pas probleme, të më honë vjetë për vjetë, se që tujnë malë pa okë, s'ka. Po, në kam bo dome për ju, ku me di co, po fol asoj se kina qenë pak, që tujnë janë apasafat, që tujnë për atë punë. Kina dy rasët, e kina rasën e Sharrit, edhe rasën janë Kangalla, rasët Turkijës, edhe që ato që mujnë me thonë, që për momentin këtu ku janë të rishtë atë s'ka shansë me hinjokë ose gërsinë e sen. Kur gjithë? Ja. Sa që janë i moni qëtu? Të shkjë vendi që gjenë në sashtë? Po këtu janë për momentin janë një gjasht. Gjasht? Po gjasht edhe të li, të këpeja live janë dikun edhe gjenë një gjasht sopa. Po du më të qenë i moni vishë për? Du më qenë, po pa kon qenë, e o lëndë nuk mëjnë më konë se fjole vendi u ki ku të banet hinë të rishtë, a i mërët më t'i dam t'u ketë më t'i mitë. Për dëmëhon për mërë një natë, a i bakja 200 sopa, veq i mitë. Sa kon dojnë maj madhë në ashtë të ka buna, jojkë? Do me maj malë në konën, muj me honë 5-6 copa. Ska mujt ma shumë, për dhe me honë lejtë të lejtë, ama problem se lejtë muj me hinja dhe në për malë, e lanë shpeshtak, ama dhe me dëshkë. Ne edhe nuk shijet, aji nuk hetuat fort, që antë mujt me hetu, po anë pak ma problem. Ma problem? Po, ma problem. Të regom qëtu sa copa jenë? Qëtu janë përmi 200 copa. Përmi 200 copa? Po. Ka 200 euro? Ka 200 euro bëjnë 40.000 euro, po shërë malë ka, mëjë me thonë malë janë dikun afer 80.000 euro. 80.000 euro malë, më thonë lënë edhe dhi. Po, 80.000 euro anë malë, lënë edhe dhi. Po fjole vjenë në të regua më herët, mi pas dhe më thonë 200 cëpa dhi. Edhe 200 e përmi 200 cëpa lënë, kja nësë kur ta kishë një fabrikë dvogën. Se të ebë kinxin, të ebë tomlin, të ebë minxin, pjebë gjitha. Tanë të ebë? Po. Dhe më thonë qëtë të paske, dhe më thonë paske bu shpipit të në Allah? Po e qëtë ashti me shkat mënuhësh, Allah e që problem, për atë punë që e banë, na e bëjmë me vullnet. Për atë rësujë edhe nuk pritujnë, nuk e kena problem këtë punë, me bëjmë me vullnet. Tonë familja, me vlahe, me thmije, me këtë angazhohme. Tha që edhe gjallit një mënë? Po, mësë me pasën qëre ashti i vogël. Sa vetë i ka gjalli? I ka dikon 13 vjetë, po a punë në që sa dhe pak e një punë
e zemë, për di, mërët me kry një punë, po mësë me posë këta onë, dhe më honë se ku më hekë njërë një krah, më vjenë. Ashtu se lypët edhe ndimë aty, se jetë ta imponën, fjolla vend me posë, me më të një muë dhe thëmija dhe dikur, se që ashtu e ko bëjtësia. Fakt, fakt. Të regamu kështu të sa kjarit në bu pasoni për të ne? Pasoni këna bon qërë lënda, në puna, une me një farë fjolle nuk e di shka me posë shumë. Mësë me posë, edhe me posë dirë mesatare pasoni e moj menë. Veç shumë nuk di shka me posë, mesatare. Fjolle vend me qëtë malë, une dhe më thonë nuk një, dhe më thonë që gushtuar në ose di shka. Dhe më thonë nuk bjen kur në gushtu, dhe më thonë? Ja, se fjolle vjen më gushtu, ta është fjolle vjen, se i e ta kjo, fjolle vjen i shetë përshim më 10 copa, 15 copa dhe që e lullë. Edhe s'lullësh? Po. A shuna dhe të dhetash? Të dhetë shkujmë. Të dhetë, të dhetë ka kanë qëtu haru, vazhë. Po nëse ti s'ki pa, i oti di, oni di. Hadë kërë të dhetë, smet Allah, hajtë. Idejet në dhe më thonë që të jena të dhetë. Këtu jena të ekopeja e lëjve, jena në malësien e ka qanin në këtë, jena në bishë këtu, këto bishë këtë quen sharë. Dhe më thonë bishë të sharët? Bishë këtë sharët, ba. Të regom, sa ma co pa lënë, ose sa kërë dhe lënë në qëtë? Lëj këtë janë të ekopeja lëjve, këtu numrohen. Po, numrohen, nëse ti je, dhe më thonë, Shehëli, nuk mund është bakja mi dalu, po one mëj mi ditë së qësh janë e tek janë. Këte janë kopeja lëjve, numrohen diku në ofër 200 copa, edhe kena fitimi me të, shqitët qumë, shqitët elat. So, shkon e litra e qumë shtetë? Litra që më shtetë shko në 2 euro. 2 euro litra. E sa bërë një me dosh me shi qembul, ose më blenja? Po pjellive janë dikon si e lëtë qmimi 200 euro co, pa. 200 euro, dhe më si lëtë, si lëtë, një qmime paska? Po, njëjt e kanë qmimin. Qfar vlerë e kanë këtë qëta është të që i ki? Po qëta janë dikon 200 co, pa, ka 200 euro bojnë 20 euro vlerë. Dhe më thonë, vi qëta është të? Po. Tregom, sa kja arritë me mu pasu një bëkse përme? Po kjo konën për 10 vjetë mu më ka shku, une para 10 vjetë ja këmë fillu me 4 copë dilëne. Ti po kërkesat, ti po punë se qësh pëshkujnë, apet e pi kërkesave sen, kina shku të arritë numërin si të dhejve, si të dhejve. Dhe më thonë, pi 4 copave? Pi 4 copave. Sa diki gjithsej sa i ki? Po qëta është ju më ofër 500 copa janë kej, dhe dhejve lënë. Pi 4-ve në 500? 500, po. U, mashallah të kuftë. Të rego me sa është e fështirë për shumë me pozë më morë me dhi. Po qëre, këto janë punë e tëne, është punë që këto shpenzime kanë ma pak, po për mirujt do të më honën që thujnë taj për mi dojë se këto hejtën edhe fartë. Janë pak punë kanë ma shumë se landë këto. Ma shumë kanë punë se landë? Po, ma shumë, tani e këto është luën dë më honën këto më bjesh këtë qarët, këtu më mundet me pas e gërësi, këtë janë ato sfida që të vëjnë, po mirë në konë. Me të regom, po shambull këta e njojnë pranorin e vetë, si dhe, si dhitë? E njojnë pranorin e vetë, dhe më honë, edhe pse në hajvanat, e njëtë zëtë njën që e trajton e këshyrë. Në bostë zonët, one dhe më honë më konë në bërë atje, vesh më mani zonën, në më diktojnë në bostë zonët që është pranorit të me. Edhe t mirë me këtë punë ka pos punë, kina pos shqitje, si tela, si qumë, si gjithë. Ma herët, ma thejnë, një fjallë që dhetë dhe dhitë nuk e dojnë të zotin dhe zëtni. Po, është puna e vërtejtë, anë kjo që dhetë dhe dhitë nuk e dojnë zëtni, se kja në zëtni vetë. Kësaj do të mi shku pak edhe mja për shtata, bëri që atë shekohë dhe mëhonë, shekohë jetën e vetë kja. E na dhe më honë i trajtojnë, mi këshimja ashtu që shë meritojnë këta. Më nuëm dhe. A kine e mesaj për fond për ata cilët dojnë më morë me këtë biznes, po ja kanë tuten? Po qëre, unë e kam mesaj për ata, po pikës pari, qërë si suksesit, ha? Po folë mi të lanë, të lëjtë, ose qëfar dullu është laminje që ja? Qërë si suksesit, ha? Aj që me nërë më mirë me të, për pa i dasht, aj nuk mundet marri. Ka sfida, po du të mi kalu atë, ki ka njera me humbje, fjolleve në pikëtën e mëjnë më t'i dam të ojqët, po du të më kona, bëti i gjonë, mi përbalu, gjitha, edhe në puna që t'ashti, na e në katonë, që t'ashti të po, t'ko në katonë, e me mujtë e me mojtë, si dhijën, si dhijën, si senë, unë e që t'ashti, pi vivës, shkujnë morim tomëll, ose t'lynë, ose t'i shkaj, që i në katonë, a bëti ka në rishu kua,
Po tash t'ja fat kanë orë gjinja t'u vedisua, po t'ja fat se janë t'i kushtuën prodhime vendore. Bio, shumë. Bio. Falemderit shumë që ke sot me neve. Falemderit që na prit në fermën tonë, Zoti t'ju rujt, inshallah don Zoti s'tonë puna kur të ishit. Amen, inshallah. Falemderit edhe për ju, lëm ju përgëzoj për këtë emision që bani të shkëlqyni. Falemderit shumë. Falemderit shumë.